Moratoriumi i gjuetis në Shqipëri duket se nuk i ka ndaluar 100% gjuetarët në aktivitetin e tyre duke rezultuar kështu një dështim gjatë diskutimit të projekt ligjit për faunën e egër në Komision Veprimtarie. Deputetët e mazhorancës kërkuan që të rishikohet ky vendim, pasi deri më tani nuk ka dhënë rezultate. Sot realisht jemi në kushte ku gjuhet, gjuhetja vazhdon. Organet tona legjislative se do të janë në pamundësi për ta monitoruar gjithë territorin, sepse është territori i gjerë, shtrihet në zona shumë të vështira për t'u aksesuar, për t'u kontrolluar. Origjina e gjuhetarëve të palishëm vjen prapë nga zona që janë vështira për t'u kontrolluar. Kështu që vlen që ne i qëndrojmë këtë moratorium deri në fund deri në 2021, apo është momenti tani për të hedhur një hap tjetër? Por përfaqësuesja e Ministrisë së Turizmit deklaroi se ka pasur një reduktim të ndjeshëm të gjuetis, ndërsa nuk janë lejuar që të futen në vend gjuetar të huaj. Të mirë që, okay, nuk po themi që zero gjuetja e palishme këto vite, pa ma gjuetar të huaj që të futen në Shqipëri me procedurat që kryeshen nëpërmjet bashkëpunimit të Ministrisë Mjedisit me Ministrinë e Brendshme, nuk ka asnjë autorizim, kështu që kjo praktikisht është e pamundur. Moratoriumi i gjuetis ka një afat 5 vjeçar dhe përfundon në vitin 2021, ndërsa ka si qëllim mbrojtjen dhe shtimin e faunës së egër.